Hapini çadrën Mozës ju lutem sa më shpejt. Jo, s'ka gjë, se kam gjën, po. E nevojshme. Vjeni Moza, vjeni. Vjeni konoj. Ja marr. Kështu e. Të lutem, të lutem, të lutem. Hape, ore, hape. Iku gjysmik ju. Ishte ishte një super instalacion ajror. Instalacionit. Ajror. Performance. Ajror. Performance. Ajror. Ua, ua, ua. Çuko, çuko janë gjysmik. Çuko i ke. E, po qa prizhoku. E pe. Gracias. Tanja Canotto. Prizhoku lart fare. Gjitha i prizhok. Që do forcohet dita ditës. Alla do vazhdojmë, ato smur që kanë, do vazhdojmë të vazhdojmë. Janë shtrenjta seanca të themi? Po. Jo, nuk kupton vetëm ta di thjesht, e ke bërë një seancë? Jam i mirë dhe i lirë. Ko të pjesë, një seancë sa kushton të ti? Jam i mirë dhe i lirë. Ko Ti të vllai pjesë, një njeriu seancë, adapt sa për minuta si e sa kushton? Nga problemi që ka. Do më the jetojnë në Sicili, nuk e di. Këto i vure pikën. A ju pengojnë e sa më bashkën gjithë Jam zemër. Po, e lakë ka. Kam një gjumë të llaftarshëm. Pije një herë, mbarojmë këto që kemi. Nesër e kam unë, Moza, nesër e ke radhën që e kam unë radhën, do bëj atë teknikën. Po vajnë, e ke sill Moza? Leja, leja, qash, mo, mo. Ke sill vajnë? Afro lart. Afro lart se po marr vajnë. O zemër, pije këtë birë rahat, se kemi kohë. Are you ready? For today? Po plot. Ke birrën gati, po thot Malbora. Hala këtu. Oh, gracias. Gracias, te quiero. Ty, ty do të me thirr katër herë, ose. Hajde, mami, këtu. Si që e thash kush po luan. Hajde. Kjo quhet liberta. Liberta. Vepra artit, qëre. Siamo fortunati, eh? Mendo të qelizë. E. Duhet me afan tarve atë pjesën e vë dhe aty te ekspozitor se të kam gjetë vetë se Allah të smusha dhe bë duhet me bë. Nuk do lodhe shumë, pak fare, mirë? Sa ti kujtohet pikat. E di ti si funksionon, e? Jo, Ju muj, e mendoj. Havis, atë ulje dhonë. Dush, bëj dush, jo gjumë. Qa të bëj ta heq këtë? Qa me? Po hiq atë. Hajde, hajde mira. E ka. E kape prap. Është pacientja zero. E kape prap, e. Është pacientja zero. Mikrofoni ku është? Titun e ka perfekt pacientja zero. Po se sa u futa pacientja zero doli. Se s'ka qenë. Uj, Kejt kanë qef mu bo familja e mirit, po plazhi sa për gjithë kanë. sa për gjithë plazhi tu. Kështu që kuzhina është mas keqi në botë, zotri kryetar, unë nuk e di kush e ka, po me pa gjithë shqiptaria atë kuzhinë aty, nuk e di. Ne. Sot jam një kryefermer liberal. Ja. Dhe as më bëhet vonë fare. degradim total. Okej. Sot je Gjëmet tuaja. Quhet degradacija. Që është? Sa e ndjeshme jemi, Moza. Nuk e di, ke, ke një lëvizje natyrale që... Ç'të të them? Na, edhe pak kështu rozmarin. Prit se t'ja bëjmë. Aman se në themin këto që po mbon ky mos më torturove. Jo, nuk torturoj, vetëm jo, ki besim, nuk bëj asgjë. Vetëm unë thjesht përmirësoj kualitetin e ajrit. Mhm, e ndjeva. Kam trami një, se aty te ekspozitori. Suli këtu, aty se mi vedi këtu, unë aty Fa male, Mm, dhembi shumë. tienes dolor. Ah, po sa bezjeve? Pas të keqes vjen gjithmonë e mira, Moza. I hope so. Kam pasur ëndër me bërë një performance në një anije kozmike. Të zuri gjumi. Një performance në në anije kozmike, kupton Liri për shembull çfarë do ishte? Vepër arti. Uroj ta kapim. Që varen në space, aty pasaj s'ke aty fantazia është herë Ne mund ta bëjmë një një kështu, një një kërkesë. Ja na japi maske. I thoj ma gaj, pse ke shkruar në ato tre dëshirët? A gaj shumë i vogël për- para Rregullo mikrofonin. apo s'duhet ta bëjmë Na asnjë. japi agaj një Ilir, rregullo mikrofonin. E tha.